Të drejta shqiptare e futbollit ka përcaktuar skemën dhe shortin e tuaj të parë të ndeshjeve të Kupës së Shqipërisë. Ekipi i Vllaznisë do të nisë rrugëtimin e tinëve të kompeticionit nga sfidat me Burrelin të vleshme për turin e parë. Ndeshja e parë do luhet në Burrel me 12 shtator dhe 2 javë më vonë ajo kthimit në Shkodër në bazë të skemës së përcaktuar nga institucioni i futbollit shqiptar. Në turin e dytë Shkodra do ndeshë me fituesin e çiftit Besa Kamza, ndërkohë duke marrë të mirë qenë kalimin e turit të dytë në çerekfinale Vllaznisë do t'i takonte të ndeshë me Skënderbeun. Kjo do thotë se pretendimet për të synuar më tej duken ndoshta kota me gjetë kuqe blut. Tentojnë që përveç arritjes së objektivit në kategorinë e parë, të synojnë të shkojnë sa më larg dhe në kupë. Në këtë kompeticion merr pjesë dhe Veliçiku, teksa komplikacit madje do zbresin në fushë që do të diel, ku do zhvillojnë ndeshjen e tutje para eliminator ndaj Vorës. Në rast fitore Veliçiku do ndesh në pas në turin e parë me Skënderbeun, megjithëse sytë janë të përqendruar tek Vllaznia, ajo sigurisht nuk ka objektiv fitimin e kupës, por ngjitjen në Super League. Për këtë arsye drejtuesit e klubit janë duke munduar të gjendë lojtarë të duhur në mercato, janë duke provuar aktualisht disa futbollistë huaj, e ndoshta do jetë misioria me shëngullin, ajo që do vendos për fatin e tyre, por të huajt mund të vazhdojnë të vinë edhe në dytë të ardhshme para se mbyllet mercatoja, edhe Vllaznia mund të ketë të tjerë futbollistë që do jenë pjesë skuadrës në sezonin e ri.